Qytetarët e Durrësit dhe të gjithë vendit nuk do ta paguajnë këtë vit taksën e re të pasurisë së paluajtshme. Pavarësisht se vendimi i qeverisë në vijim të ndryshimeve që ju bën vitin e kaluar, ligjit për sistemin e taksave vendore tashmë ka hyrë në fuqi, zbatimi i tij është shtyrë për vitin e ardhshëm. Vitin e kaluar, taksa mbi pasurinë e paluajtshme, e cila përbëhet nga taksa mbi ndërtesat dhe taksa mbi tokën bujqësore, u reformua tërësisht. Sipas rekomandimeve të Fondit Monetar Ndërkombëtar, të cilat u pasqyruan edhe në ligj, masa e taksës për ndërtesat është caktuar në nivelin 0.05% të çmimit të tregut për metër katror për banesat dhe 0.2% të çmimit të tregut për metër katror për dyqanet dhe ndërtesat e tjera me karakter tregtar ose ekonomik. Ndërkohë, qeveria miratoi edhe metodologjinë për llogaritjes së çmimit të tregut për banesat sipas zonave ku ato gjenden në qytete apo edhe vitit të ndërtimit. Ky nivel i ri i taksës së banesave shënoi një rritje prej më shumë se 50% krahasuar me nivelin aktual, gjë që solli edhe reagime. Ndërkohë, tani që pritej zbatimi i kësaj takse të re nga administratat e qeverisjes vendore, Ministria e Financave dhe Ekonomisë ka shtyrë fillimin e aplikimit të saj. Sipas një njoftimi nga ky dikaster, viti 2018 ju është lënë bashkive që të përgatiten për zbatimin më të mirë të kësaj takse të re, e cila përmban edhe një metodologji krejtësisht të ndryshme llogaritje. Në këtë drejtim, bashkit duhet të raakordojnë me zyrat vendore të regjistrimit të pasurive të paluajtshme për hartën e çmimeve referencë të banesave, që më pas ato të përllogarisin taksën për çdo pronar banese apo dyqani që ai duhet të paguajë. Megjithatë, frymarrja për qytetarët e Durrësit dhe të gjithë vendit është e përkohshme, pasi taksa e re do të hyjë në fuqi me 1 janar të vitit 2019. Pas kësaj date, një tjetër barë rënd fiskale do të rëndojë mbi xhepat e qytetarëve.